Shumë pak jap mundësinë me marrë vesh për jetën të më, se thash e ruj me fanatizëm shumë të madhe, së është jetëa jenë personale, mi aftonë sa flitet për mundë si aktore. Privatësia jem është privatësia jem, edhe unë mendoj që duhet më respektu për i krejtëve. Kur ka pësu ndamja, fatmirësisht që nuk janë marrë me këtë punë, se unë nuk e kom bo publike për më marrë me këtë punë, edhe kudo që ka pytje të tila, unë që të më ndalë, edhe thom jo, se ajo është pjesë e jemi, është privatësia jemi që unë du me mbajtë vetëm për vete. Kështu fjalë, shumë, qëtë shumë, sa s'kom besu, s'kom besu që kom me u balafaqu me qëtë shumë fjalë, me qëtë shumë para gjykime, e me qëtë shumë gjykime, pa të njoftë e pa të ditë kush je e si e ke kalu jetën ti. Ato më kanë vra, e kom pas një periudhë, dikun pajki ka zgjatë muje, që më kanë vra shumë, se së më isha me besu se nisha fjallë për njerëzve cilët unë i kom dashtë edhe i kom respektu jerë zakoni shumë dhe kom kalu një copë shumë të madhe tjetas me ta, në format ndryshme, si shoqënizi. Për tjune e kom përjetu shumë rëndë, se ti nuk e përjeton rëndë për dikuj që nuk e njefë. Ata gjithmonë flasin, po e përjeton shumë rëndë për njerëzve që ti nuk e pretë. Edhe ti jetu hecë rrugës edhe e shef një shok, edhe do në me e përshëndit. Edhe që ndorën se qaj shok ka artë, shumë ka nejtë me ty, edhe ka angër për durve tua. Edhe ti do në me e përshëndit edhe që në krytë edhe këthe në krytë në anën tjetër. Kjo është ma e randa që ku mujtë me përjetu, e kjo s'ka ndodhë njëherë, edhe jo për një personit, kjo ka ndodhë për 80% njerëzve, që dikur i kom njoftë. Pa pas ku farë bazë e në fakt? S'ka lidhja ki bazë. Unë kom zgjedhë me jetu jetën tëmë, qështu dhe ti dush me respektu, qështu qështu unë të respektoj ty jetën tënde. Po ne jemi qesh njerës para gjykus, sa është e papëshkrushme. Na vim në një rezultat dhe vim në një përfundim diçkaje, pa e ditë se qështë ka qenë rjedhoja prej filimit. Po ajo ka zgjatë fatmirësisht jo shumë gjatë të onë, së në mandi vetëm një, atin kur që është një mëngjez, është bashkë qështu wake up call. Edhe që është një mëngjez edhe thu, pse duhet mu me mvra, ose me mdhimt për fjallët e njerëzve. Sigurisht që ti si pas ke pas kur shoqëni të vërtet, për dhe sa tash flasin qështu. Edhe në thonë, asë një prej tyne, njëherë nuk e ka që një telefon, vish me pyqë shengylli qështë është. Ska lidhe që ka ndodhë, ti, vish me ditë ti qështë je. Kër flasim? Edhe qaj wake up call u konë shumë për mu, nuk dikë, po thonë brenda natës ka ndodhë. Edhe kom thonë, jo, ata nuk e meritojnë ti me ju folë, se ju e kundër ta. Edhe ma di preti momentit ka ndru gjithë shka për mu. Absolutisht gjithë shka për mu. Mos ka kufizime të unë, mo nuk ka pardon të unë. Mo nuk lejoj absolutisht kërkush me ndiku në mirëqenjen të emë, edhe në psiqikën të emë. Unë jam shengjulli smali, jam kjo që jam. Kush ka qef me nejtë me mu, unë jam këto. Kush s'ka qef veç, what to do? Për të mos humbër asë një epizod, asë një intervjis ekskluzive të fqyrave publike, bëni subscribe në RTV Dugajgjini. E po ashtu, këtu mund të klikoni për të po një tjetër video nga emisione.